Papa Francesku është i pakënaqur me të dy kandidatët për president në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. I pyetur në lidhje me zgjedhjet presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës gjatë fluturimit të tij nga Singapori për në Rom, Ati Shenjt kritikoi Donald Trump dhe Kamala Harris për qëndrimet që ata kanë mbajtur për dy çështje të rëndësishme, si ajo e migracionit dhe abortit. Ambedue sono contro la vita. Të dy janë kundër jetës, qoftë ai që për zë emigrantët apo ai që vet fëmijët. Unë nuk mund të vendos, nuk mund të them sepse nuk jam amerikan dhe nuk do votoj atje. Dëbimi i emigrantëve, mosdhënia mundësive për të punuar, mospritja e emigrantëve është më kat i rëndë. Pavarësisht kritikave ndaj dy kandidatëve për president, Ati Shenjt u bëri thirrje amerikanëve të votojnë, por pati një këshill për ta. In genere si dice che non votare è brutto. Përgjithsisht thuhet se të mos votosh është shëmtuar, nuk është mirë, dhe unë them se duhet të votoni dhe duhet të zgjidhni të keqen më të vogël. Kush është e keqja më e vogël? Ajo zonja apo ai zotria? Deklaratat e Papa Francesku vinë disa ditë pasi ish presidenti amerikan dhe nën presidentja debatuan me njëri tjetrin për herë të parë në rrjetin televiziv ABC News. Dyshja pritej të debatonin edhe një herë tjetër për para ditës së zgjedhjeve, por Trump ka thënë se nuk do të debatojë më me Harris.